Rolan, të përshëndes. Çfarë mund të themi për hapjen e Covid tek fëmijët? Sa fëmijë në ditë mesatarisht sigurisht paraqiten për të marr shërbimin e dur, por që janë të prekur me Covid-19? Çfarë thon mjekët pediatër? Përshëndetje. Tani është një stim të zakonshëm virozash kjo në rajonin e Korçës sipas mjekëve, pasi me ndryshimin e klimës, por edhe me fillimin e vitit shkollor ku ka grumbullime dhe shumëta të fëmijëve në parambjet, të mbyllura shoqërohen me viroza. Megjithatë, ne biseduam me drejtorin e shërbimit pediatrist në Spitalin Rajonal të Korçës, me zotin Robert Rado, dhe ai na tha se këto simptoma të njëjta që janë edhe me Covid, ka pasur disa raste që fëmijët kanë qenë të prekur me Covid, kjo edhe në sajt të testeve të shpejta, duke ditur që nga eksperienca e pandemisë simptomat lidhjes virozës edhe Covid ishin gati të njëjta, të gjithë spitalet rajonale janë pajisur me testet e shpejta të Covidit dhe kanë dalë, janë konstatuar raste tek moshat pediatrike sipas tyre që janë sidomos tek moshat 4, 5, po dhe 6 dhe 7 vjet, shenjat të Covidit nga testet e shpejta ka rezultuar që në vit 2, 3, 4, madje edhe 6 raste nga shumë testimet shpejta që janë bërë, kanë rezultuar pozitiv. Megjithatë, mund të themi fatmirësisht asnjë nga rastet e konstatuara me Covid nuk ka qenë gjendje të rëndë shëndetësore. Kjo edhe për vetë faktin se fëmijët kanë një imunitet shumë më të fortë gjenetik se sa të rriturit, por që edhe vetë vala e Covid tashmë po i afrohet të si virozave të zakonshme. Megjithatë, është bërë izolimi këtyre fëmijëve, por si këmbullin mjekët, shkak është sepse fëmijët janë të pavaksinuar. Pra, nuk janë të mbrojtur nga kjo, sepse edhe vendbërje e vaksinës, ndryshe nga të rriturit, ka qenë fakultative, pra me dëshirën e prindërve nëse do ta vaksinoni një fëmijë apo jo. Megjithatë, tash ne i morëm një intervistë shefit të shërbimit pediatrisë dhe ai e sqaron në mënyrë më detaje dhe më profesionale këtë situatë të Covidit, por që besoj dhe sipas asaj që ai do të shprehë më vonë në intervistë për ne, nuk është një problematikë që mund të jetë alarmante. Megjithatë, masat paraprake dhe mbrojtja duhet të ekzistojnë. Mirë, le ta ndjekim se çfarë vetë ka thënë shefi i pediatrisë, Rolande, ndjekim. Ajo që është e veçantë është që kemi dy lloj virozash, një lloj virusi i cili është i zakonshëm për stinën, kemi edhe një lloj virusi tjetër i cili është rrëfaqur që ka të bëjë me virusin e Covidit. Ajo që është domethënë specifike është që në këtë periudhë vitet e tjera nuk ka se kemi patur numër kaq të madh të rasteve me Covid. Pra, ky lloj shtami i cili qarkullon tani në lidhje me virusin e Covidit është një veçantë në krahasim me të tjerit, si duket transmetohet më shpesh tek fëmijët. Prandaj edhe numri i rasteve ka qenë më i rritur në krahasim me vitet e tjera. Rastet të cilët konstatohen me virus, domethënë të Covidit, nëpërmjet testeve të shpejta që ne bëjmë, duhet që të izolohen në shtëpi për një periudhë ta zëmë 5-6 ditë të më shkojnë në kopsh, në qerve apo në shkollë. Për arsye, sepse me sa shikojnë e sjelja këti virusi, është e tilë që transmitohet edhe nga fëmija tek, më thënë, fëmija. Ne bëjmë testet shpejta çdo ditë. Bëjmë 11 teste, 10 teste, 5 teste, edhe variojnë, kem patur dhe 6 raste në ditë, kem patur dhe 4 raste në ditë nga testet që kemi bërë, edhe 2 raste, do më të në ditë, po çdo ditë ka. Çdo ditë ka raste, thot vetë mjeku, Roland, po kjo ka sjell fluks të fëmijëve në pediatri? Kemi një rritje të fluksit edhe nga virozat, por pra si që thot edhe vetë mjeku, por flukset janë kryesisht vizita, nuk ka shtrime që të jenë alarmante. Megjithatë, ne në fillim të javës do të tentojmë të kemi një intervistë edhe me shefen e epidemiologjisë këtu për rajonin e Korçës, ku do të japim dhe një panoramë më të qartë, pasi
duhet kuptojmë, shefi pediatrisë është vetëm për ato raste që vijnë në spital. Nuk kemi raste që paraqiten për qendrat shëndetësore të fshatrave apo të lagjeve të shtetit fortë. Pra kemi vetëm ata prindër që vrapin, si thuash, sa për fëmijë preket nga viroza e mbajnë në spital. Thash, ne në ditë të ardhme do kemi një panoramë më të qartë. Megjithatë, sipas të gjitha gjasave, nuk është se kemi në një rritje alarmante që të jemi në shenjat një pandemie tek moshat pediatrike. Megjithatë, thash, masat për parandalim tani dhe duhet merren, me që ne kemi dhe një eksperiencë tashmë që kaluam nga pandemia, ku masat parandaluse, izolimet dhe gjitha këto që janë shërbim për ta frenuar që mos përhapet. Roland, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit.